editoriali i koha jon. Mani men fjallën time, të bëhen zjerë në 14 maj, është punë orësh, kur darit ton, i vëdhi, qoni, ramajik! Industria e të mërshme e blerjes së votës, bota e krimit. Mund të ketë lek sa doj të blej këtë doj, po Ilir Metën dhe Sali Berishën nuk i bledot, dhe gjithë shqiptarët e ndeshën dhe patriot. Po këtë herë do ikin ata dy përfundimisht. Na i volën votat, na i blen votat, bërtasi me të madhe Sali Berisha dhe Ilir Meta. Ishte mafia jo që i voli zgjedhjet, bërtasi në opozit. Ndërsa rinë dhe konstatojnë dhe vëzhgojnë liderët e kësaj opozite shqiptare, asgjë nuk bëjnë për të shfrytzuar njerëzit të dalin dhe të rrëzojnë regjimin, sikur se thot Sali Berisha dhe Ilir Meta. E kur thua se kemi regjim dhe mafie në pushtet, ata nuk mposhte me vot apo me deklarata shtypi në Facebook, apo nga selie coptuar e Partisë Demokratike në Tiranë. E ku bërtasin se do ta bllokojnë Ediramën dhe se nuk guxon njëri që të preki votën e lirë, duhet ta mbash fjalën dhe jo të dalësh pasi të humbësh duke qarë e të thuar se na i volli. Berisha dhe Meta bëjnë nami në Facebook për ditë, a thua se me këto deklarata po e bllokojnë Ediramën. Vota në Shqipëri ka vdekur dhe se rrugë e vetme për të rikthyer lirinë, votën e lirë është përballja në protestat fuqishme me këtë banë që drejton sot me metodat në mafioze Shqiprin dhe Shqiptarë. Për dita ta premtojnë se do të thërasin popullin në protest për të përbalur. Edhe kure të saktojnë datën e protestës, më shumë e ka mundjen se kush do të flasi, e si do të flasi dhe sa bukur ka krerur flokët që kur të dalë në podium të duket bukur në televizion. Madje ka dëshmi gazetarësh të njohur që kanë parë para protestave të opozitës disa femra deputete të Partisë Demokratike, të cilat shkojnë dhe pispilloqen tek parukeret përpara mitingut me idenë që të dalin bukur dhe nuk e kanë mendjen për të mposhtur dhe konfliktuar me regjimin. Kur shkon në protest për përballje me krimin në pushtet, lideri apo kushdo tjetër që e quan veten drejtues të opozitës nuk e llogaritë veten e tij. Ai ose ajo e di se ku po shkon, por nuk duhet të mendojnë nëse kthehet gjallë në shtëpi, kur deklaron se kemi një pushtet të mafjes në fuqi. Protestat deri më tani kanë qenë zhgënjyese, madje është pak të quajtur të tilla. E keni parë se çfarë ndodh në Francë apo në Greqi, apo edhe në shtetet e tjera demokratike, kur dalin nga zemërimi apo varfëria në protesta? E keni parë se si digjet Paris i famshëm? E ndërkohë në Tiranë këta të opozitës bëjnë sikur do të bëjnë namin kundër kryeministrit Edi Rama, por asgjë nuk ka ndodhur, siç edhe nuk kanë bërë. Protesta u dhehiqet nga ata që kanë ideale, forcë, parime dhe rrezikojnë jetën e tyre. Protesta bëhet për ata që nuk kanë para, e jo nga ata që kanë vila dhe prona të fshehura kudo. Njerëzit janë të lodhur nga qeveria e Edi Ramës, ata që nuk e duan kryeministrin, por nuk kanë as pak besim as tek liderët e tyre të opozitës. Dhe kjo është fatkesia e madhe shqiptare. E keqe e qeveria, por jo të mirë dhe ata që drejtojnë këtë opozit, e cila më shumë po kacafytet mes vetes se sa përballet me qeverinë. Dhe kjo është tur për të dyja palët, dhe për qeverinë dhe për opozitën e shkatëruar. Editoriali Koha Jonë.